Për aditën e kësaj të djele, vatrat e zjarit kanë depërtuar brenda parkut komtar të prespës me gjithë përpjeket e forcave të shumëta për të moslejuar një gjithë të tjilë. Duket se moslejimi i kalimit flakve në parkun komtar të prespës në pyllin me ah ka qënë e pamundur me gjithë përpjeket e një ditë më parë për ndërryrje nga ajeri dhe luftën me mjetër e thanore të punojnësve të shërbimit zjarfikës u shtrej zonave të mbrojtura dhe bashkis pustecë. Të jetë të vështirë ka qenë situata edhe për shkak të mungesës e rrugve, nuk e pas lejuar mjetët e shërbimi zjarëfikës, aty ku vatrat e zjarit kanë qenë më të shumëta, por e ndëmëte i situata është vështirë pasin atë lartësi, mungojnë burimet ujore, duke bërë që shërbime zjarëfikëse të furnizojnë pompat e kraut në një largësit madhe, aty ku transporti bëhet me kafshpune ditën e djelë për shkak të angazhimeve të mdha në anën Macedona se dy helikopterët e vendit të nuk janë parë në zonën me vatrat shumë të zjari në parkun komtar të prespës. Vlend të eksohet se zjari ditën e djelë ka marë për masa shumë të mdha duke kryuar vatrat të reja e duke rizikuar në maksimum pëllëzimin qindra vjeqar në zonën e goricës së madha.